Edhe pse nuk është regjistruar dhe ka garantuar se nuk do të lejojë zgjedhje në 30 qershor, Partia Demokratike ka vendosur të çojë anëtarët e saj në komisionet e administrimit të zgjedhjeve. Të gjitha degët e Selis Blu janë urdhëruar të punojnë dhe të përzgjedhin emrat që do të përfaqësojnë opozitën në komisionet zonale të administrimit zgjedhor, në gjysmën e të cilave PD-ja ka shumicën. Dy muaj më parë Partia Demokratike dhe aleatët refuzuan dhe shkelën afatet kushtetuese për të dërguar në komisionin qendror të zgjedhjeve emrat e anëtarëve të KZAZ-ve, duke dhënë shenjën e parë të bojkotimit të votimeve. Burimet zyrtare kanë bërë të ditur se ky hap nuk e ndryshon vendimin e opozitës për të bojkotuar procesin zgjedhor të 30 qershorit. Partia Demokratike pretendon se anëtarët e komisioneve zonale të administrimit të zgjedhjeve, që janë të Partisë Socialiste, janë duke kryer shkelje të rënda ligjore deri në regjistrim të palishëm kandidatësh apo falsifikim të dokumenteve, dhe dërgimi i anëtarëve të saj ka për qëllim dokumentimin e këtyre shkeljeve. Madje në një deklaratë për mediat, Gazmend Bardhi shpreh se vendimi ka ardhur pas konstatimit se janë duke u kryer manipulime të rënda të procesit zgjedhor që nis me regjistrimin e palishëm të kandidatëve për kryetar bashkie. Për këtë arsye, për të dokumentuar dhe çmontuar këtë palishmëri, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim mund të shfrytëzojnë ligjin për të dërguar anëtarët që u takojnë në komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve për të provuar ligjërisht që Edi Rama nuk garanton zgjedhje legjitime, edhe kur nuk ka kundërshtar përballë, shpreh Bardhi.